Ai keni numrat sot që të më Numrat për çka? Me konstitu kuvendin. Fillimisht. Numrat për me kalu raportin nuk është shumicë e thjeshtë. Dhe të gjithë ata që janë deputet duhet me pranu besimin qytetar që kanë marrë. Ata që nuk e pranojnë, le të hekin dorë. Unë mbramë kam dhënë një propozim për zgjidhje kushtetuese. Gjithë ata që e refuzojnë dhe abstenojnë vullnetin qytetar, le të i bëjnë propozim Komisionit Qendror Zgjedhor, ai mundet me i zavendësu nga e njëjta parti, në vend se të jetë ta zëmë nga AAK-ja La Ibrahimi, vjen në Kuvend të Kosovës Besnik Tahiri, prapë në vend se të jetë Lumiri, vjen Driton Selmanaj, besoj që ata kanë njohuri më të mirë parlamentare dhe nuk e bëjnë një gabim të tillë. A mund ta kaloni pa votat e opozitës këtë Jo, rast? nuk është kjo çështje e shumicës së thjeshtë. Kjo është e don apo nuk e don mandatin dhe besimin qytetar. Ata që refuzojnë, ata s'duhet me qenë deputet. A keni arrit marrëveshje me Nismën dhe partitë tjera minoritare? Kjo është temë tjetër. Para se me shku te çështja e konstituimit të kuvendit të qeverisë, ata që kanë mohu mandatin duhet me u largu nga ulëset e Kuvendit të Republikës Kosovës.